Allahu Akbar. Ky Fitr Bayram ishte ndryshe nga vitet e tjera, qindra besimtar shqiptar e fale namazin në xhami, ndryshe nga vitet e kaluara kur namazi falej në shesh. Pas 30 ditësh agjërim, besimtarët musliman festuan këtë të diel Fitr Bayramin. Në kushtet të vështira e në distancë nga njëri tjetri, për shkak të masave të marra në këtë kohë pandemie, drejtuesit e komunitetit musliman zgjodhën të zhvillonin ceremonin për këtë fest në xhamin Kokonozi në zonën e pazarit të ri në Tiran, e ndërsa një pjesë e qytetarve vendosën të falin namazin pran xhamive. Besimtarët shprejnë për ABC News se ky vit ishte ndryshe nga të tjerët dhe se për shkak të pandemisë u mungojnë takimet me familjarët e tyre. Po ai vështirë që sepse nuk ishte në kushte normale. Jure besimtarët një vit të mbar, Allah na e paspranuar veprat, duhat e gjitha. Sot ku do ta festoni? Në shtëpi. Në shtëpi. Ju mungojnë takimet me familjarët? Më mungojnë, po hajër inshallah. Gëzuar, qoftë një vit i mbar inshallah. Ky vit ka qenë çik me sakrifica sepse për pandemisë. Po zot sigurisht e ka dhënë mirë. Kreu i komunitetit musliman, Bujar Spahiu, uroi të gjithë besimtarët shqiptar për të patur sa më shumë harmoni dhe të jenë sa më të bashkuar në çdo situatë. Ju uroj gjithë shqiptarëve gëzuar Fitr Bayramin, i lutem Zotit edhe një herë që të lëshojë mirësinë, begatinë në mesin tonë, paqen dhe dashurinë në zemrat tona. Ky Ramazan ka qenë ndryshe nga Ramazanet e tjera, të privuar nga adhurimet e përbashkëta, po jo vetëm ne në Shqipëri, por e gjithë bota muslimane dhe gjithë komunitetet e tjera fetare në gjithë botën kanë qenë të privuar për shkak të pandemisë e cila për shkak të virusit COVID-19, që mos të përçojmë virusin tek njëri tjetri. Ku bëhet fjalë për shëndetin e njeriut, gjithçka mund të rregullohet dhe gjenden mënyrat dhe format për të kryer ritet. Duke uruar të gjithë besimtarët, drejtuesi i kryegjyqatës botërore, Edmond Brahimaj, tha se këtë vit pjesëmarrja e besimtarëve ishte e pakët për shkak të pandemisë. Ajo është e pakët se kështu ka qenë situata. Prandaj, me gjithë falënderim Zotit, të kemi shëndet. Kjo është që njerëzit përballojnë çdo gjë që përballen në këtë jetë materiale. Për shkak të përhapjes së COVID-19, ceremonitë fetare ishin të shkurtra, ku nuk lejuan pritjet mes besimtarve. Pas faljes së namazit, besimtarët musliman nuk nguruan të jepnin dorën njëri tjetrit, duke uruar festën.